página con la base. Mandan kurika bogole ayaksın. Evet, bu ay yakın bir kuyucu. Başım çok çok. Ve lan bir yer işte. Kutu yer midiz? Gezdi. Gezdi tu fort. Ai ka pësu një traumë të rëndë atje në Kanada dhe vjen mbas 8 muajsh një vuajtje të gjatë në spitalet e Kanadas, vjen për një riaftësim pranë institucionit tonë. E kemi në kulmin e kujdesit, për vetë kontributet dhe ajo figurë që ju tashmë e thatë, do të mundohemi bashkë me familjen e tij t'ja asistojmë për aq sa tjetë e mundur për të fituar atë që është e mundshme të fitohet. Për 8 muaj ka qenë në këtë gjendje? Ka qenë edhe në gjendje edhe më të rëndë, por tani është më i stabilizuar. Dhe spitali besoi i ofron ato kushtet optimale? Po, natyrisht, sepse i ofron kushtet, natyrisht ka përgjegjësi kur e merr një cmur në ngarkim.